jemi. Mirë se erdhët. Ju kisha munguar unë apo shiko kush luan? Faleminderit. Kam vënë re që kohët e fundit të shiko kush luan e thrisni, shiko kush luan me zjermin. Ç'është kjo mave? Me zjermin. Me zjermin. Edhe duke qenë se keni filluar të më thrisni zjarr, më lejoni t'ju paralajmëroj të gjithë ju dashur miqë që po na ndiqni, nuk është mirë të luani me zjarrin, se digjeni, jo për gjë. Me siguri, me siguri, po mendoni gjithë, po kjo Luana mirë sot çka ka me këtë energji negative, me këto kërcënime kështu. E kam fjalën thjesht për lojën. Ju e dini që shiko kush luan nisi argëtim, po përfundon në luftë, kështu çfarë s'ndodh për pikët. Për shembull, ju për shembull publiku këtu, edhe ju që po na ndiqni nga shtëpia, për shembull kur luani ndonjë lojë shumë letra, mulan, familjarisht nuk besoj që gjithë grindeni apo jo. E ktheni në një luftë të madhe. Një sekundë. Është gjithmonë një nën e shkret, një mami aty afër që gjithmonë po qeson gjakrat. Po ç'kemi mami se do fitosh lojën radhës? Ç'ke që pikët do të japim lojën e radhës? Kshu edhe unë, njësoj si mami jam. Në shiko kush luan. Ço nduar të kisni ju dukem si mami? Jo. Jo mami Luana. Kur? Ja kur jo. Megjithatë tani që e mendoj, nuk është ide e keqe se po ta mendoni. Aha. Ka ca që ça nuk bëjnë, dise, stërdise, kush e kush është mami. Unë kam të fat, jam mami i shiko kush luan. E nisim kështu, mi mbrëma Adi Pojana edhe Florbina. Mi mbrëma Luan, mi mbrëma. Nuk ishte pash kas kjo hapja. Jo, jo, që nga smove Luan, nga smove. Ju nga smova, ju jeni babi i shiko kush luan, jo? Jo, s'ka problem. Flori, të lutem. Unë ratë parë jam vesh me blu i erë, për të spektu kundër shtarin tim. Aha. Me blu, okej. Ti si e vesh me të kuqe, për nëjse, vetë në tate të rego. Unë sot do të mysë ty komplet si skuadrë, sepse kam super njëtarë. E pas ke keshë madhë. Jo, duke... Sot, do më thënë, ty u japë një 20 pikë për parë herë se keni për tumë. Jo, unë vetëm kam pak dyshime të kë, sepse keni një atlete shumë të famshme, sportiste të famshme, shkrodi, dhe kjo... Keni vendosu që të tuarit t'ja prezentoni njëri tjetrit, apo si e keni do në zonte? Jo, për Klodin duhet të një fjallë. A kam që të prezentojnë me skuadrën e kuqë. Lojtarja parë që është në skuadrën e kuqe, është një lojtare që për të është bërë dhe një këngë. Klodiana, shalalalala. Shalalalala. Rekordmene kontarë në Europiana, Klodiana, shalalalala. Je për më bukër se asë një e Klodi. Doja të timitoja ty, të bëja me bukur, të pjesën tjetë a kam thënë në telefon, së të qfarë, po flasë. Je yllë bote, jepi, Flori. Nërkullë të tarja dytë, një gotë speciale nga Kosova e Kina, ajo për gjithë ju, quhet Rina. Syti kom Chinese, amo e Kinës nuk jam. Si? Syti kom Chinese, po e Kinës nuk jam. Jo, po. Rina, të kam në lute. Një dedikim vrap për ato fansat e tu se vdi që në baruan. Vesh pak, saj përket mamit. Deri sot i kom thonë vetit mami jam u prej sonë të kemi Luanën, mami. O zot, më zëfusë t'i ka lufta e mamit. Ty dhe jeshtë mami shumë e bukur. Një sekundë, se filloj më bëjnë dise, të lutem se se përbaloj dos, nuk ka problem. Rina, më zërte! Dhe në tari tret i skuadrës time është zëri dytë që unë gjëtë gjdo më gjesë. Pas zëri të fmive që zionë, zëri dytë është këndezi im. Emri ti është gjysma mbi emri ti, Isli Islami. Isli! Një mbrama! Një mbrama! Njëse e gjejë! Si e me energjitë? Udra? Me energjitë si e. Absolutisht shumë mirë. Mbaj mund që ti vjen gjithmonë edhe vjetë nga ardhur kur më zbukurojë skena. Vjen për të mësjellur festat, gjë në shiko kush luan. Unë jam festa vetë, nuk të sjell gjë. Që duat të prezentojmë skuadrën tënde, jo? Arrova që jemi në punë. Ja, arrova që ishte në punë. Qëfar për i shpjegoja asaj të bukrën me sy të bardha? Jo, për i shpjegoja për adrenalinën. I mori numrin, i shënoj numrin. Në ka me ndohë të në shkogu shlu.
Luan gjenuse këtë djali. Luana, unë sot kam një ekip special, ha? Po. I kam miq të tre. Por le ta fillojmë me artistën e parë. Është një artistë e famshme, është një pasha e këngës. I pëlqeu, i pëlqeu. Është një pasha në Z, mund ta them me plot gojën. Është një rockere, ka qef rockun, për cilën unë kam shumë qef. Tu me ne është Juliana Pasha. Juli! Shpresoj t'ja transmetoj skuadrës. Me edhe me pik ndër të tjera. Absolutisht. Adi jepi. Oh, po personazhi ty thos zoti më. U qysha, do ta vendosim pak më afër. Hap radion në Top Albana Radio në mëngjes, dëgjon 20 mbol. Hap në televizor në Top Channel, shikon një femër të bukur, një vajzë të mrekullueshme. O zoti më. Ori. Ori. Ishte Fesa dhe jemi fitoria. Ne jemi fitoria, e tha. Do e shojmë, mori, mi mbrëma me se erdhe. Mbrëma, falim. Qeni për shumë gjithë me të zinë, sonë dhe të rgeni? Unë dhe Isli, kur arim të kombinojmi në mëngjes, do me thë këtu e kishim shumë kolaj. E, absolutisht. Kam betur dhe një. Po, është falenderimi. Personazhi i tretë është falenderimi. Falenderimi është një balerinë profesionist. Ka qënë një bashkëvuajtë si mua në Big Brother. Aji është Graciano, pra, balerini jo. Graciano, një mbrëma. Që të soni, së sështë i joni kësë. Se bëjmë shaka. Luana, di si jemi plot të energji për të filluar lojën sa më shpejt. E, Adi, më vjenë shumë mirë që sonte, ndryshe, do më thonë, unë, me sa shonë nuk jam me energjit e mija maksimale, ti dhe Flori që jengeni zjarë pare. Zonë, dhemi sëpse. Për quna, duhet të më gjithë jam atë tonë për kapitenët, se jam me fakt që ju kam. Ju a tha është aji grupi jo një Whatsappit, po e a them edhe publikisht, sepse s'u ja kam të ndonjerë në këta hapje. Mua, falemderit shumë, Adi dhe Flori. Si duat, Juliana? A filluat spektakli këshu? U dëmtove? U dëmtuar këtia për Fifi të është? O, Fifi. Luana, Fifi... Kemi dy të dëmtuar, e të menshme. Fifi në... Po, ajo për në kujlu? Nuk e di. Në le pa pik? Unë them të qëtësojnë këta dy, edhe luajnë pak me Orin dhe me Islin, se dhe pasaj jetë me këto kërzime, se është të meshme. Në vetëm 5 sekunda dhe kemi një përbalje. Shokë është të ngusht, por që të luftojnë fort. E janë një lutem, bashkë me Adin. Dhe drejtoj unë. I cili do e moderoj këtë pjesë. Ka me hapën, po, ka me hapën. Ja, s'ka me hapën. E, më leni t'ju shpjegoj pak, Isri dhe Ori, që në momentin që nuk i kap një 5 sekundat, pikët i kajlojnë skuadrës tjetër. Do me thëmë, bëjt një pytje dhe përgjigjemi për 5 sekunda. Po, janë 3 pikë për përgjigje. Në rrasë se nuk i kap një 5 sekunda dhe nuk përgjigjeni, 3 pikët i kajlojnë skuadrës tjetër. Në rrasë sekundër, 3 pikë janë për... Do mundohet. Okej, janë nisim. Shikoj se nga një ti me duhet një pytje. I kam pytje të gafë. Në regu. Nëse ka nevoj isto për shpjegim tjetër? Në përta kemi u Luana. Oke, shumë qartë. Ideja është që duhet të shpjegim është kursantin para se të jep një përgjigje. Jemi gati? Me radhi. Për Orin. Ori, tre personajët të njërë me cilët bënd thashe theme në Whatsapp. Olti Curi, Isli Islami, të njërë personajë, aj në popi! Bravo! Futja kod. Bravo! Tre emra që të vinë menje. Ok, për Islin. Tre gjyra të rëndësishme që bo bënd aktualisht. Puna, vajtja në kish, edhe... Shtype! Humanitare, puna humanitare. Ori, tre të ftuarit në emisionin tëndë që do t'ja nëzirësht sekretet me grep, pra fjallet me grep, fjallet t'ja nëzirësht me grep. E hupe këtë, e hupe. Po këtë nështë tjesht tre emrë. Arvizu, Armando Duka, edhe... Të kishim tjetër. E pa bëjte! Iko! E hupe, ri. Dhe gjatë tjeshtë, a? Kanë gjithë. I bëjnë mu të vështia, ka stilë. Isli përgatitu, isli atë nëse... Të dhja pyte për isha përgatitur. Oke, ishte tre të fëtuarit që të kam bërë më shumë për të qeshur. Tre të fëtuarit. Marize Ekonomi, Eno Popë dhe Arvizu. Bravo! Eno Popë të shëftuar! Ka
kanë njiftuar. Nuk quat, jo. Eno Popi ka qenë njiftuar. Eno Popi ka qenë njiftuar kur ka filluar programin e ri Dilema. Vetëm bro. Personazhi nuk quat. Jepi. Eno na fal se. Vazhdoj. Tre politikanët të PD-s që janë të padukshëm. Të padukshëm. Padukshëm. O Ervis Aliani, Rudina Ajdari, Grida Duma. Shkete kjo. Jo, jo, jo. Ka shkete. Shtype. Ska gjë. Shtype Adi. Ja shtype. Quaj, quaj, mja thonë që i tha. Jo, jo, jo. Të se shtype dhe Isli. Shiko. Ta pra brënda sekundave. Shiko. Dora e të njëzit ekipës. Luana ne e kemi pra emisionin. Adi, Isla. Falim deri shpirtë dhe unë një shumë. E shkuaj, pulsat një shtype për pare në mes dhe mbrapa. Janë quaj të fitë. Jo, jo, quaj pra quaj, quaj. Adi. Se si kam gjithmonë me emra. Jo, jo, Dora, Dora e Orit është Dora ime. Po luhet dy lojra. Është, është, është çështje, është çështje e imuniteti dhe skuadrës. Pas pak Flori do menaxhoj një loj me skuadrën e vet të kuqe, kështu që mos bën me Ilën se do ja kthej. Ç'po bën me Ilën? Mos mban me hatër. Jepi. Edhe Isli ka shtyp vet, po ha, mos vëksh. Isli, Isli 3 grad, 3 grad. E huaja? Më të fuqishme në Shqipëri. Monika Kryemadhi, Linda Rama dhe Orin Ebiaj. Jo! Se? Politika. Nëse e keni parë emisionin, dhije që studuat shumë... Nuk jam një grua, jam një vajzë dhe nuk jam e fuqishme as pak. Ti e shumë e fuqishme. Me gjithatë, me gjithatë ja quaj mislit, etim... Ja quaj mislit. I kapi 5 sekundat, mos... Njërë ka boja, ori të shumë, quaj, mos shvillimi. Pasaj të bëri komplimentë, e parashikova, e parashikova. Dajak, jepi sa dajak ande, jepi Adi. O Adi, që është kjo hila cakullik? Ori, tre cilësit që duhet këtë një mashkull të jetë perfekt. I gjatë, i sinqertë... Dhe pak horizontal. Me ambicia. E njëta pyetje për Islin, po për femër. Tre cilësi që duhet këtë një femër të jetë perfekte. Bjonde, me belin 16-17. Ishte rastësore që përshia me Luana kërë përgjigja. Po pra, ishte rastësore. Ishte farë rastësi. Absolutisht, ka më pyetje? Jo, mbaruan pyetje të që më duket se figuam me. Për sa këtë e pikët. Më duket se figuam me. Okej, në këto moment, në këto moment, dua që të më tregoni pikët, se dua të di se kush ka rëmbyrë më shumë pikësi. A i pra, se unë e lash një. Ne, në iku. Më iku. Ne, dhe. Skuadra blu. Në këtë fillim loje, është 22 pik, dhe skuadra e kuqe, Pori, është 28 pik. Më ka sjell një dhuratë, një zarë, atërë mbati skenarin, të mbaj unë zarin. Në asolli Neda një zarë, me sa kuptoj, këto zarët do vinë shumë parë në parlajmëruar fare. Kështu që her pasere, dikush nga ju duhet ajeti këtë zarin dhe të realizoj një dënim dhe shojmë nësë do fitoj 5 pikë për skuadrën e ti. Shdër vjellore, pra të flisni shpejt, si i keni punët me këtë? Ne kena Florin. Shumë mirë. Piruet, e thjesht, imito Shako Hoxhën. Nuk e ditë, më thëmë. Shako, telefonot dike u thuaj të dua shumë, tani live, dhe më thëmë. Mendoni këtë telefononin nëse ju bie. Trego Barsalet dhe, hap edicionin e lajmeve në Top Channel. Juliana, të lutem e ja. Si thua, kush përqen më shumë nga? Asë njëra. Atëherë pak suspans. That's the point, mërshme. Jepi Juli. Piruet. Piruet. Graziano në dymoje pak të nga. O, Graziano. Hajde shkyrë të në dashtë. Duhet e ishtë kusat. Duhet e ishtë kusat. Gjëbarish vetëm këtë pozicionin këshu. Në tjesht da qohesh lartë shu dhe më do të mbaj që ti gjirojë sa më shpeqë. Je siguruar, Juli. Muzik. 7, 8. Një, ngrio, të jërë, tre, hasu, datën piruet. Oke, kështë të më shumë se piruet, super, se piruet, super, super. I shtohen edhe 5 pikë skuadrës blu. Ti falimderit shumë, Luana, Luana. Dhe që kam dy balerin këtu, unë duhet bëj për 5 pikë një asamble.
Okej, okay, asa e di çfarë është asamblea? E di çfarë. Por e prapti më deklaratën e madhe. Asamblea, asamble në mënyrë të foluar, është kërcim, është është lëvizje. Ja, ajo nuk është asamblea. Është Gabriel. Atë që ka Gabriel, atë që ka Gabriel, pra, sa po punë Gabriel. Unë? Bëre Gabriel? Quhet, quhet. Okej, quhet. Po ta bëj dhon atë. Asa, ja, ja. Bravo! Ja, Juli, ja. Ta edhe një nga këta, po më bërë, do nga vishë po vonda surprizosh, shumë mjerë. Nuk e ditë që është kjo, ne da i dhëroj 5 pikë, të shojmë ku t'jo vi balerina juaj, realisht. Shumë që do stil i Erisa. Ku jemi tani? Do nga këndosh pak, Juli? Në, si thua nga e mbëllë është pjesë të parë, si nga e mbëritur shumë drejtë fundit të pjesës parë. Pa pikë, do nga këndoj për 20 pikë, jo se për shaka. Janë të morë pikë, se janë të morë frimë. Lë Albani, dë bua. Bëj shaka, Juri të lutë në mes të skenës me kuar të kitje. Bravo, Juno! Për të nga këndosh? Po, me qënë se... Pas shumë kohësh, dhe njova të nëzirë një këngë gjatë verës. Dhe njove? Dhe njova, pikërisht. A, e të brandi, e gjërova ndi nga lagja jo, të pash. E, atë dhe lagja, pikërisht. Ku jemi gjithë bashkë, po... Thëmë që tari kërtar me rinja. Projekti jo të ardhë shumë kur është? Projekti ardhë shumë, në fakt jam... Kur të dënjosh, sërishë? Shpresoj, ndoshtë nga janari. E kam një pyetje, Dani, se zakonisht me këngëtar të tillë që kanë shumë vite, kur ke pasur koncertin tënd të parë, mbam mend? Ka shumë kohë? Kam patur daljen e parë. Daljen të ndët parë, po? O, 5 vjeqë në ato... Që 5 vjeqë, dhe me thënë? E fëmive pas taj, sigurisht që aji i duri i sakti, është në vitin 98. Sa vite të bënë në skenë? 20. 20. Juli! Vani, Juliana Pasha, shumë prezentohet. Jepi! Se doja vetë se
mësuese, jo më mami, tani jam një mësuese dhe kam nxënësit e mi që duhet përgjigjen, por ndryshe ngeli në mësim. Kështu e kemi këta. Minus 5 pik, Lodi, nëse të plas ty. Ishala, ja. Ja nisim? Ty ishala, të plas. Lodi, 3 minuta 30 sekonda ko, pyetja e parë është. Tradita e mikpritjes shqiptare është mishëruar në shprejen buk e krip e... Zemë. Bravo. Ah, që thjesht. Ori, çfarë numri kishte pallati i famshëm i komedisë shqiptare? 66. Gjergj Kastrioti Skënderbeu dhe Donika Arjanit ju martuan në manastirin e... Ardenisës. Bravo. Në cilin vend të botës do gjenit në menu të famshëm paella? Paella? Spanj. Spanj, e ka lavë. Si quaj në njerëzit që shkruajnë me dorë në majtë? Salak. Salak. Më gjëreshër, më gjëreshër. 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 Më gjë Ismail. Kadare. Bravo, Kadare. Po të e disha. E ka nëjë. Politikanët. Për të mbrojë. Jo, Irina. E, më pa Irina. Ja, ka të direk. Për të mbrojë tërë mjedisin, Shqipëria nuk do të importojë më makinat prodhuara para vitit 2010. E ka nëjë. Cili është emri i pendës të dënimi i shkrimtarit të famshëm shqiptar Dimitër Pasko? Shko, merë konë të ndë, merë konë të ndë. Merë konë të ndë, merë konë të ndë, merë konë të ndë. Dimitër Pasko, Mitrush Këteli. Një shprej një orë, thot që është mirë ku sheshi. I fundit. Para fundit. E ka nëjë. Para fundit. Cili është planeti i vetëm në sistemin tonë djelor që ka vetëm një satelit natyror? Alujës. Toka. Toka, e ka nëjë. Limon të gjitha një se nuk e ku të nëko. Ja, ja. Se do të bja në rrë. Pa më nëzë. E nuk ndimoj më, se më nëzorit palarat juli. Ori, qëfar në gjyre janë dy gëtë të logoja e Google? Qëfar në gjyre janë? Lila, lila, dverë, blu, blu, blu. Gazi që qëllirot gjatë procesit të fotosintezës është, ori, oksigen, jemi ka nëje. Jepe isi, jemi oro. Cili është produkti që përdoret regullisht në kuzhinë njërë ndryshe në histori dhe si ari me sjetës? Ari. Lavastovilje. Kripa, kripa, kripa. Cili reper kalifornian ka tashme yllin e ti në shqetitorin e famës në bulevardin e Hollywoodit? Nojzi. Jo. Jo, jo, s'ka gjë. Dujti qka? Dujti qka? Dujti qka? Snoop Dogg e ka? Ne, te e tashim. Ama ta ta shka të puni qëri. Shmimi Pulitzer ndoron punën e më të mirëve në fushën e? Pulitzer është në... Këngës. Jo, këngja. Letërsis dhe gazetarisë. Letërsis me së në oqë të trunin. Hapi Mbretërisë të Bashkuar për të larguar nga Bashkimi Europian jetë me fjallën. Pas o dope. Brexit, grupi etnik që në Europë njëtë me emrin cigan, që e të ndryshe dhe... Rom! Bravo, e kanojmë! Shë. Cili është aktori cili refuzoi çmimin Oscar për filmin Padrino në shenjë proteste në vitin 1973? Marlon Brando! Brando! Cila shenjë e zodiakut përfaqësohet nga dy vëllezrit Kastori dhe Poluksi? Zonja Meri. Binjakët. Cilë është kontinente më shumë shtete? Kontinente me është shtete. Fotosinteza. Afrika. E ka nëjë. Maja me drejtë. O, Graciano për të qofë. Maratona pavarësis në edicionin e sajtë të 7. Këtë vit njësi në qytetin e Ulqinit dhe përmëdoj në qytetin e... Graciano. Shgeli ati nuk u përmë. E Shkodrës. Në cilin qytet asiatik ndodhët qeshtë tjetë? Anë me. Pekin. Në Pekin, e kalojmë. Orina e Hongre. Irina, ullja drastike, qmimeve që i bëri njerëzit të dyndën drejt dyqanë, në njësëm dhe rëtori, njët me e... Ishin tre duar! Ishin tre duar, më duke tre duar! Në bas
fëmijë, ka kaluar. Po përgjigjesh. Jo, jo, do të falet Eduardo ish në skuadrën blu. Okej, do marrim një përgjigje nga regjia, po shkojmë, pozicionohemi në vend të shpejtë, shpejt ju lutem. Më konfirmoni minus 5 pikë për K. Çudo djer. Ta çurrej. Ne mua më konfirmon nga regjia që fatkeqësisht minus 5 pikë për skuadrën e kuqe. Bravo. Kjo është pa drejtë. Kemi pasur një moment me xhyrimet nga dalta, shohim se kur plasi bomba çfarë ndodhi. Prit, prit, shojmë momentin e krimit. Momenti! Jo, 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 shikoj, jo, jo! Që, e ka Graciano, e ka Graciano në dorë. E ka Graciano në dorë. Graciano për e mbalë të rinës. Ne do dalin protestojnë kërë nasa, ka që përë të rinës. Që për e mbalë e ti? Për e mbalë të rinës. Një sekundë, ishte përgjigja e rinës, e? Graciano për e ti mund të tani. Mbalë e të shë. Pak, peqë dhe me ju një mund, me shumë që unë e tregoj. A më në folë se, unë foli kur s'ka shumë zhurma. Me që thot dhe loja plasti nga i nati, pra, o paso plasti nga i nati. Bravo, bravo, bravo! Rina humbe pikë, fiton me fansa. E ti Rina ka humbur, por Rina do e ketë mundësin pas pak për gjithë ju fansat që thot ori të Rinës, për ta kalur kompleta për fituar jo pikë, po super pikë. Që i qëndroni aty, sepse tani është momenti për ju të tjerët, fansat i kësaj bjondës që... Ti, Klodi, ja i shumë seksi sa edhe mbjemi në keshala. Po, që të bësh, kreta? Do, imaginonë dhe me për. Eja pak në mesë skenës. I ka mullu shalët. I ke mulluar shalët, po ti vazhdojnë të kesh super forma. Faleminderit shumë që ne nuk na edhe vullnetin që ne të vim të servitemi, të vim në formë. Po, s'ka për me pare. Do nga servitë është sënde në shikoj kush luan, se kur me ndonë për Klodin për sfit, shfar mund të të bëjmë ty. Skuadra kunder shtare do të japi sfida, që shpresoj të uri mund të të jenë të but. Jo, ju kam shpirt. Po, kështu duke të të tjerët. Mirë, po, ke ushtruar ndonjë nga këta? Ja, ja, ja. Po, shpirtin. Adin jo, jo. Adin jo, jo. Të zyra. Okej, Klodi të lutem pozicionohu të kë palesa jo të e vogën në shiko kushluan. Unë do të kërkoj një ushtrim, por ndërkot do të ashoqërosh gjatë bërjes ushtrimit edhe me një gest që do të them unë kur të kaloj aty, kur të para kaloj. Do bësh një squat. Squat? Po. Por, si e do pamjen e skuotë? Pamjen nga kamera, pasaj. Por në momenti që të përsh një skuotë, aty du të kaloj një mashkull seksi. Që jam unë, këtë rast. Hajde. Do dalësh mbrapa para. Hajde, përshdo. Muzikë për Klodin, ju lutem. Ishala nuk shkepen, po në regull. To myself, no matter how hard I'm trying to. Seksi se kaj, Juana, u zhjitëve. Absolutisht. Pasaj seksi të reguet në krevat. Juli. 10 pompa fund shpina. Si 10 pompa fund shpina? Kjo është... Faj të reguat si mashkull. Na bëj 10 pompa fund shpina. Një gjë. Me ishe unë jam e fustan e qaj këtë ushtrimin, e kam shumë qef, shumë ica. Mund të marë stafin tim? Po, mund marë në grupin tënë. Ajde, Rina. Unë jam e qizë. Me ishe. Pompa. Qysh me bo? Mund të shpin. Qysh? Ti e me pantalona. Po. Thejmë shumë pampa njerësit. Po, të të nga të. Lali, do më shtetë shu se kam këtë? Po. Ja. Qo vetëm vithët, këtu. Hop! Aha! Tu e më pompa të juja? Ska që e pjejina! Nësoj e pak, instruktore, nësoj e pak! Shtriu, shtriu, ullu. A më kuptoja? Të kuptoj! Qeti ku me ullu? Shtriu! Hopa! Ishe pak atë, ku e ke këtë? Spas ke këtë? Jo, do ngrejmë vetëm vithët. Hopa! Hopa! Do një ma! Bravo! Mjafton! Ma bukur se ka e skishtë e ma! E qërë të apëndi një! Ashtu të bati, Graciano? Do
do ta provoj. Luana, sa 10 pikë ishte kjo? Sa, po, ja, ke ishte 20. Ndarje, kështu 10-20. E kjodit e do, mendojnë vëtëm kur ti përfundoj të gjitha, sepse ka ende. Ori, jepi. Ushtrime me top. A të kthejmë nga ju? E mirë nga ne. Bëjë topin atyre. Me top. Mirë jemi? Mirë. Pas ka i cunë atje. Pas ka i cunë atje. Po bëjmë këtë ushtrimi shumë. Kjo ushtrimi për cilën zonë? Zonën ku kemi në nevojë që kemi probleme me bajkun. Se me shku është më. Karo të se tasë të të Lorën dhjetë. E pas këmë e qemë mbarojë. E pas këmë e qemë. Tani do për stretching, po jetë super e pirë. Stretching? Po, po jetë super e pirë. Jetë cicë farë. Në kur një time s'kam pinë e jërja orje, sa për e thakë që gjithë disë se si mund t'jesht tapë. S'ka problem, na përvejmë stretching, fa e pirë atërë. Stretching, super e pirë, i bërë me dorë shumë e pustam. Bëj lënë. Bëj lënë. Bëj lënë. Lodi, më ke mësuar që bëhet kështu, a? A më ke thonë që duhet të një njësh? Je njësh. Kama! Okej, kajta! E kom u luat, jam regu. Klodi, shala, e pa marë fare me duar të kipje. Bravo, Klodi! Bravo, Klodi! Bravo, Klodi! Sa pikë të japim, Klodi? Bravo, bravo. Klodi, ti. A ti sa thua? Je cicë farë. Në kur një time s'kam pinë njërja orje, sa për e thakë që gjithë disë se si mund t'jesht tapë. S'ka problem, na përvejmë stretching, fa e pirë atërë. Stretching, super e pirë, i bërë me dorë shumë e pustam. Bëj lënë. Bëj lënë. Bëj lënë. Lodi, më ke mësuar që bëhet kështu, a? A më ke thonë që duhet të njësh? Je njësh. Kama! Okej, kajta! E kom u luat, jam regu. Klodi, shala, e pa marë fare me duar të kipje. Bravo, Klodi! Bravo, Klodi! Bravo, Klodi! Sa pikë të japim, Klodi? Bravo, bravo. Klodi, ti. Klodi, me i thonë. A ti sa thua? Klodi, tek ushtrimet e stërvitjes, palesës, pa dhe që i meriton pa tjede. Ma thua i ti sa? 10 pikë. Si 10 më? Si 10 më? 2. I zërë mori vetëm vajza, e kuptot që ushtrimi bërë. Nuk e disi. Jo, s'më shumë vështirësi. Me vështirësi. Për sfit, 10 pikë, është t'i ke shumë të drejtë. Po, unë t'ashtë mos ti nga zemëgjërsia dhe nga që... Nga zemëgjërsia, pa titër... Këto lojra t'i ke shumë qefë, dhe ashtë mos... Pa titër që dhe japë... Po, pëse imi dhe sytë më të hongër? E, një sekundë, pa titër që dhe japë sytë pikë të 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 Ua, 20 pikë shuaj. Tashi, shpar ju për një ushtrim, u futët gjithë grupi, morë gjithë pikë. Kujtimi pa, me ju adhën pikët e ekstra dhe me ju adhën që me në kalune me 15. Pa shpra kalune me 2. Duke mos dashur të marë atributet e kapitenit të plot fuqishëm, do pyes gjithë ekipin nëse i meriton Klodi të marë 20 pikë ose... Klodi meriton 50, ore, po ata meritojnë, aj, sa të një fillim. Sa, 10 pikë, pra 10 pikë. 10 pikë për Klodin, 15 pikë për Klodin. Me qarë, me qarë. Ma e mena të. Ati ta të regjen. Ja, erdi dhe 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 dhe. Prap, Zara. Prap, Timi. Na o që zarin. Prap, Pikta. Këndër karaoke. Mundje dore, trego gjë gjëzën, valc, twerk, moment qesharak jetës, duhet nga tregojnë një moment qesharak, këndo karaoke dhe kajtë që janë. Kush do e... Unë them të japim Rinës që të marri hak në patrejtësive të pikve që nga bësë kuadrët. Eja, Rina! O, Marina! Do e të shkotë. Ua, nuk kanë thënë që ti e ka që urtë. E urtë jam. Je urtë? Jepi. E urtë, po. Shpërthe në shkotë ku shluan, Rina. Jepi, jepi, opa, duro! Për që, po të mësor që është twerku. Kjo është të fjallaj që të tori më shpesh kak. Për atë pun është. I bëri dhe t'i zmatje. Jo, si jonë veç për këtë pun, unë i bëj gjitha lajtë. Ti veç për atë pun, je. Okej. Edhe më të vesion tash. Apo këndon pak për mu, pra?
Njërë tjetër. Të sfidoj, të sfidoj, Graciano. Hajde, hajde, vëjmë një kështë disë bashkë. Apo danë? Apo danë, apo danë. Sot të është disë. Rina, jepi, eja në mesë të skenës. Hajde, Rina. Sa ti që të dojnë e këtë? Asë një pikë. Tu vendosët kush do marri 5 pikë, se u disi të ndosë. Po jo, ta shi kjo së shë drejtë. Po pa e drejtë, drejtë është. Gjë, ti po hyke zarion, ova të mërë pikë zarion, së shë drejtë. Jepi, Irina. A ka muzika, jo? Pa muzika. A kënë men me fillu, o këtë? Shumë poshtë, unë njëm ka qëri typi nalti, talent ki vesh për twerk, e dalojmë kurel qojmë basin shumë poshtë. Me full me mu nuk e ki rastin. Kaq ishte? Kaq. Oke, gati. Ku është muzika një që e kam gati për këte? E më s'fajrë. Ashtu. Shumë lartë, shumë lartë, jo mund në t'i gotë se kote a fute. Serra unë jam njësh, njëshin njëshin popi të shkë. Okej, Rina që të rëmë në mesë skenës. Ku ja japim të pikët? Mu? Do fitosh shumë pikë tani, sepse është momenti i sfidës të ndem. Nëse ke ndo një inatë, se këshu si shetë duke është kur ke shumë inatë, shfryje. Nëse ke ndo një qef, shfryje. Të lutem, dilë jashtë kur një zatë tua në shiko ku shluan edhe knaqu. Jemi gati për paintball. Shkojnë. Jemi gati? Lori, prezentoj personajët, lutem. Po, personajët janë Tajna, Fjolla Murine, Gjira Kitozi, Don Finim, Kida, Fifi, Ferro, Bruno, Ronela Ajati, Mozik, Baby G dhe S4MM. Së katër më më. Jemi gati? E këtë mbushur. Filojmë, me cilin nga këngëtarët që janë foto, do dojë të bëjë një bashkëpunim. Bashkëpunim. Me dofe në! Jo, me kitën, dishta. A, me kitën? Po, me kitën, do me thonë. Pra donë të me kitën, por kapi donë fenomen. Për dhe donë fenomen, mirë. Okej, tash, në vend kitës për qesim donë fenomen. Po gjyë dhe kitës, s'ka problem. Okej, ndëse muj me kopë. Bravo, bravo, bravo. Wow! Hajde, shenjë, hajde. Se të ishte bukur dhe edhe me ndoshta me... Me dytë. Ok. Vazhdojmë. Cili nga këta këmëtarë ose këmëtare është më i dopti? Ka shumë që pisho këtu, a mu që gjënë fundë se me rikëtonë. O, jo, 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 Ronela, jo, jo, jo. Jo. Bravo. Uaj! O, Rina, Rina, kush është prezentu si preferuar? Ronelen, vish pak, Ronelen nuk deshta me gjuj, dhe më thonë ka qenë shumë rastësi. Ronela, Ronela, je ende me snesh edhe pse si aty ma. Ronela, na falni. Sa po më njoftuan që për të shëmë disa ndërtesa që kjo Naza, kanë kërkuar ty. E di. Oke, nisur nga fotot që ke për balë, cilit ose cilës do i bëj një tis, tek, bun, tek, tsh, bun, tsh, tis, bun, tsh, bun, tsh, tis, tsh, shprez. Tis, bun, tsh, tis, apo mi shprej realitat. Edhe realitet, s'ka problem. Që ose do të afrosh, që ose do të afrosh, gjuash vëdhe mbyllë sytë. Kosh! A mund në improvizosh pak e këtë disi përshon që dojë thoja se gjirës, gjira këtë azit? Dojë të regoja që s'ka qenë reper, ka qenë thjesht një këngëtore me që ka bu tekse agresive, dhe më thonë. Jau. Cila nga vajzat e repit kopion më shumë? Ose cili nga qunat?
Inshallah nuk e kap ferën se s'e kam mend. Cili digni. Erdhën copa të reja. Sa kemi fajin ne. Cili nga këta artist? Këtë ekipin këtu, e di. Jemi me një skuadër. Jemi ne. Jo kundra ne. Ato kundër shtat. Mendova që sa ti shka kundër. Ty të kam shënjestër. Cila për këtyre, cili ose cila për këtyre është ashiqarë, dhe më thënë të ka zili ty. Më donë. Mirë, ta lem për fund këtë pytin. E lem për fund. Okej, ma mirë, se ndoshta ka pytje pak ma të mira. Okej, pytje para fund ishë kjo. Cili ose cila për këtyre është fake dhe pse? Yeah. Bro! Pse është fake? Rina, pse është fake? E vazhdoj me pytjen tjetër. A, ka që dojë, thush pse është fake? Po. Dhe pytja fundit që isha e që ta shparë, cilin nga këta të kanë zili? Tashi, vazhdoj me gjithë, kush ta ka i natin? Po, e di, po spesoj që ma ka një natin. As, Graciano? Jo, a mund t'a t'i Rina Ea, pozionojmë i shpete shpejt. Qa pon, ku gjuan ka shumë? Si e kishë shënjestrën ka që... Jo, me minë shënjestrë, le ta din krejt që jam shumë me minë shënjestrë, kështu që mos luni me Rinën. Okej, le ta mesajin e vetë. Pozionojmë i falimderit. Në këtë pikë, i morë, sa pikë, po, shlotit të pas ka gjuajtër vërtet, pas ke një boj këtu, të pejnë boj, një cipën, një gjëm, o zotë. Jo, ishe shumë e mirë në shënjestër vërtet, Rina. Si të rinë që shpar eksplodua, jo. Për femër ishe shumë e mirë në shënjestër. Si api më shumë. 10 pikë për Rinën, 15 pikë për Lodin, 5 pikë për Gracianën. Është bërë një lëmsh me pikë, ju lutëm më të rëgoni pikët. Për pare se të kalim të kloja e radhës, sëpse 32 pikë skuadra blu me... 20. Jeni shumë largë. 25 pikë skuadra e kushe. Juliana Pashën, po ashtu Graciano ka vesh muzike normalisht të kërcen, ori si jeti me muzike mirë? E dëgjoj. E dëgjoj, e përqen, Isli po ashtu gëndon, Rina gëndon, Klodi... E në dëgjoj dhe ome. E në dëgjoj. E në dëgjoj. Shumë që unë dhe të luajnë pak me Fifin dhe me Veshët 4, se u bë shumë gjatë të kërmajtë me Veshët 4. Rina, më sa përjo? Kam Juliane në usha për një pakto. Së në lele. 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 Së këta kërke. Së në lele. Grupi, shtyrë një kohë. Si funksionon, Julian? Aji. Do këndoj i refrenin e parë në Fifin. Duhet më shtyp një pulsantin për të më tërguar për cilën këng dhe këngtar bëhet fjallë. Pa tjeder. Duhet përgjigja e plotisli. Po ka fair play, që dhe thotë nëse rështyvin e të parë, dhe të mosketa se më zhurë mandi. O, ja, mo, papa. Shohim ku shë shtypi pari për satin me këngën e parë. Fifi, janë ishtë. Ja, shtypëm. Bëk. E kishim shtypë dhe dhe dhe? Të lutëm, ne shtypëm ne i gjetëm, mos i pyet kohë. Kemi pushko na, për ishim në. Nuk e dini, nuk e dini. Nuk e dini. Rock Goodbye me Shampol. Anne Marie dhe Shampol. Anne Marie. Tre pikë, skuadra e kushe!
Jo, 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 apa i ka me. Ori, në po që kështë hapur Shazam, të fitoni kënga. Joana, mund t'i lëmë telefonat, anash? E i telefonat e figur ju dute. Po ne me telefonat të i kemë. Dhe gjojmë këngën e dytë. Më shpete thyrë, për të cilën mendoj që do e keni më thjesht për ta gjetur. Gatë. Lidi Marmelad nga Kristina Aguilera, Lil Kim, Pink, edhe... Maja! Maja! Edhe Maja, 3 pik për skuadrën blu e ka një muaristi! Edhe sa për t'jeni, vure mu të shabok ma, është një fjallë që mu për t'je shumë të themë frikë. Më falë, në 2 sekundë... Ja këtën shpeshë femrave në jetën tënde? Luana, më falë, në 2 sekundë, Kristina Aguilera nuk e më parë më të këngën. Jo ma Adi që i gjeti për 2 sekundë, pa të orë mirë. Ju e një grupi, më i lëtësak. E di përse, se që shja është, e më shtypin dhe pasaj kujtojnë se që këngë është. Nga e shpive. A ti të premtoj që në fund të sezonit të shiko kushluan të bëjmë një klip me batutat perla që këti. Me ausi këngën nga qefi. Jo, po, e për të këngën nga plakëve të atëm. Luana, unë se të gjemë këtë këngën, se të më kujtëve të atëm. Ej, të gjemë këngën e tret. A më të ashtu të vinë që fillim? Shojmë ku që gjenë. O, shqiptare. Prandaj turqita, da poja me drita. E shtypa me. E shtypa me. E shtypa me. A dash mu ma jesi. Me? Ta boja me drita pra. A dash mu ma jesi. Ishe shumë qef kjo svita. Mirë, Fifi. Mirë, Fifi. Kemi në fund të pjesës e dytë, Padi. Fifi funksiono me dy standarte. Pa. Në grimë do mua jashmase, kur vje këtu do ekipin e kush, nuk e dip se. Vje shumë keq, kur nuk të këndasht në backstage. E para dhe e dyta, e kom shpigu dhe po e shpiguj prapë se u quva dhe në kom. Bravo. Unë jam kush që zdiho, vlo, nuk jam me kajtër të të. Okej? Pavarësisht që flamurin e kom të kajtër, po rastësht ka qëlluaj një muri kajtër. Ej! Kjo është deklarat shumë e fort, Fifi. Kjo është deklarat shumë e fort. Dhe në të këtëri të ambyllur këtë pjesë të dytë ti, për të rikëtëri në pjesën e tretë që qëfar nuk do bëhet. Fifi, jepi. Jepi. Situation, me just thinking on the time that I'm facing makes me wanna cry. Yeah, 'cause I didn't mean to hurt him. Could have been somebody's son, and I took his hardware. I pulled out that gun, rum ba ba bum, rum ba ba bum, rum. Man down, rum ba ba bum, rum ba ba bum.
or never. And then lash us soon when me pull it, trigger, pull it, trigger, pull it on you. Somebody tell me what I'm gonna, what I'm gonna do. Oh, mama, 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 I just shut a window in Central Station. Champions i prodhuar në Kosovë. Jafa Champions është prezent dhe për teatreve shqiptare. Ato mund ta gjeni dhe në Austri, në Gjermani, në Belgjik, në Zvicër, por edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jafa Champions është një brand që tashmë gjendet dhe në të gjithë rrjetet e marketeve si vendore ashtu edhe ndërkombëtare. Jafa Champions vjen me një shumëllojshmëri në shije. Kemi shije të karrotës, të portokallit, të limonit, kemi të multivitaminave, kemi edhe iced tea, por sot vjen me një brand të ri. Vjen me shije në Boronicës. Jafa Champions. Ja ku jemi në Shikoku Shluan, në pjesën e tretë, ku fillon edhe vështirësohen sfidat dhe si vështirësi do vijojmë me Shikoku Shpërgjigjet. Jo dyshe, as treshe, katërshe, sepse do luajnë të katërta. Kjo gjua shqipe është, do më dhe në përfundimisht, nuk e di. Juliana Ori do t'vinë për balë Klodit që më qesh me shprejtë mija dhe Rinës në Shikoku Shpërgjigjet që tashme është për... Si rrimë do me në shërë. Juliana, ea, afer me, do rrini bashkë. Shumë balë për balë. Jo. Bash të dyja tek Pulsanti dhe Kloti me Rinën. Është bërë tradit tani, Kloti pse qesh, me atë që thash unë. Jo, katërt. Po si ta thoja unë që do luni të katërt, apo shumë? Absolutisht, shumë. Isha në regull. Madje, jo katërshe, peshe, do vide Fifi. Edhe Fifi. Female power. Female power, thotë Rina dhe ka të drejtë, sepse në fakt është bërë tradit që këtë loje e moderon Fifi. Dhe me thonë, nuk kom e lujt me juve, unë kom ja u bo pyqje të provokusem, jo provokusem. Kush e shtypë përçantin e para, merë pikë për skuadrën e vetë. Dhe me thonë, ajtë që shtypë dhe përgjigjet. Fifi, do nërish para për mrapa? Jo zemë, do rrim mrapa se duk nga ma e holë. Po iki! Jepi! Jo më sëmë këshur një heqë, mu veç kujtonë të këshurën e që me mujtë në shtypë pakës ma shpejt. Ata loja një u shpegoj, zënë Jusha Luana Vjolza, ndërko loja fillon të tani. Falimin derit, shumë. Sa e vështirë është të jeshtë person i njohë në Shqipëri? Shumë. Sa shumë? Shumë sa toka. Shumë sa toka? Po, sa qëllë, sa bota. Shqipër që gjenë? Po, Julian, ti? Qa do mu përgjith këto? Sepse jeni të kartë të të njohura. O, si, jo në njëjë madhe. Jo në njëjë madhe? Për balansë, fa. Në më tonë për ty është sa toka për këto. Rina, balaj. Në më tonë një mes. Që jene famsh me Shqipëri, apo? Ajo është edhe... Arsyja pse këm fillu me bo muzikë, dhe më thonë për me bo një... Me përfitu shumë dashni prej shqiptarve ku dhe që janë, si do mas shqipnis që janë. Skandës një shumë. Rjetik! Mbaruam, e mbyllam. Oke, personajë i njohër shqiptar i preferuar nga ju është? Personajë ku? Personajë i njohër shqiptar i preferuar nga ju është? Personajë i njohër. E humbën ma! Po si e humbëm? Si aktor, si artë... Shtypni! Robert Strenika, ajde, ik atje. Këto, për këtë i kishë. Mirë. E fitum. O zë faron. Prita, prita! Joan, ajo të më mërri, Joan. Ajo të më mërri. Jo, shpjerë. Ajo aty. Ki kujdes se Kloti puta për i syrin të re vërtet. Po për që ata për thëmë. Ajë, të bënë mirë. Po të që mërët më shtyme mua. Të bënë mirë, më i shketi. Këtë më të trafë e 5 kila. Presidente. Presidente! Okej. E të dyja. Talentit që do të donit të kishit. Po e, musë më puno kjo. Sepse shtypi kjo. Jo. Balerin, balerin, s'kam. Balerin, e keni shtypi të... Balerin, e tham. Balerin, vazhdojte. Balerin, të dyja. Okej. Kemi dhe ne, pritë. E ju? Ne shtypëm për të para. Kemi shtati me shtypi. Talentit që do donit të kishit. Këngëtare. Si ty shpirte. Repera. Po ti e? Hajgore, po bëj. Oke, përveç... Përveç, sa këpi bjanë që sje, a? Pingutë.
Okej, okay, shumë e rëndë, keq kjo. Na thonjë një shprehje për dashurin. Bjeri, ha. Të dua. Tjetër? Je bota. Të dashuroj. Po ju? Të kam jetë. Shprehje për dashurin. Nisi me të dua. Shprehje për dashurin. Ti. Po më mirë se të dua, nuk ka. Për shembull, unë kisha thonë, ne brezirik shumë kemi, si çalli. Për shembull, unë kisha thonë, po shkurt qartë pas të dua. Jo, unë vetëm një fjalë për dashur, ta unë kisha belen. Po kërë. Ta është shpresë. Kjo s'ka për dashurin, zanë. Kjo dashurin, ku do në dashurin matë ma se me halam du belen. Dua sa qeli, sa toka, sa yjet. Oke, okay, dash për belen të amune. Në regull, qenë si suksesit është? Nuk shtypet. Unë, koreksia. Prit me se amon. Ku shtypi? E shtypi ajo? Rri aty. Guximi, durimi. Guximi, durimi. Vazhdo në një të tjetër. Nëse do kishit emrat që keni, si do të shironi të queshit. Po, pa e më dore tuti. Unë, prit. Bravo, Klodi. Jepi, Klodi, jepi. Fifi. A, është një regull të brënda. Jo, personalit që janë brënda. Marina, si shpirt. Marina. Keni doar të pide për Marina. Çfarë është muzika për ju? Po prit mi prit, ai pardon. Ja, paska. Po si? Çfarë është muzika për ju? Energji. Wow. Sa e ka ka. Pik për të dyja. Jo. E tha për i herë në valjë. Më falë, shtypa unë vile i me. Unë janë ka që unë jam këtu që ajo vje që këtë lojën. Ati e që parë. Ore, unë e tha shë dhe që këtë lojën. Ore, ima o skontes. Jo, s'ka, unë për burrat. Të jenë të sinqert. Bravo, Klodi. Jo. Në historinë, njerë. Në historinë e politikës shqiptare, cila ka qenë femra më suksesore si pas jush? Grida Duma. Jozefi. Okej. Mund të na tregoni punën tuaj të parë? Këngëtare. Menaxhere. Rinë bashkë për koncertet dhe të më më kallë të zamë. Shumë në vjenë kompitore. A, që ke punu kështu? Call center. Nice! Një duar të vide për sinceritetin e Rinës. Rjetë pikë! Sami, në që të duhëm të? Pa futin të ajtë parë? 18 vjetë. Sami? Julian edhe ti e shtype më të të gjithë që të vetë. Ja, ja, e shtype edhe ti. Hame, e shtype ajo. E shtype ajo. A të artini nuk gjelëzan, artini. Hame, e shtype ajo. Na, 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 po thuj edhe se mos do vit më thash. Është si erë se mos do ta vërtetoj. Keni provuar ti lyeni ndonjëherë vet flokët? Flokët po. Po i kum lyva. Ti apo ç'është? Unë nuk e shtypë. Ploça ploça i kum gotë. Lani pa nuk. Okej, keni le. Prit moj. Ata she. Ska. A është të që parë? Oriana. Jo, Esmeralda. Orilinda. Esmeralda. Ori, ti si ishe? Ori, zhdo ku prea tu ishë, mëse prek aty pa edhe në pytjen. E vugla. E ka të shumë. Dhe, u prish kjo, u prish. Se ka e të fjallë. Ui, s'ka më të si. Ta marta në sërë pa shtyri për tjetër. Ti ka ndej, se i pa më pytje. Qa policie, ti ka ndej. Kini të tuar do njarë filxan? Po me... Po me që me... Po, e thash po dhe shtypa. Po e kjo s'punok kjo më të qarë ka dojnë. E shikon pra? I fat i mirë, i pasqyrë gëzimi edhe i hasëm i modë. Dëko, unë e këmë pa shpil, kësi letra para një animuj edhe më tha, mund 10 orë dhe më gjele 7 zonë. Oh, bravo. Shumë tha. Shumë mirë. Shkur të akorë. E keni marë, kur e marë unë? Në se ke më fifi. E kuptove? Në 10 orë? Në 10 orë, në gjele 7 zonë. Po një muaj, shumë. Në do ftosh në 10 orë. Në 10 orë jemi, do ngele 7 zonë këtë muaj? Këtë muaj do me thonë një 7 zonë. Me kë? Nuk e di? Me këmë në lidi marmalash me... Me baba ti në kumë. Okej, pyqja tjetër, shkojmë. Qëfar nuk të pëlqen të konkurenti për bal? Ta se mune? Pa. Sa pik marë? A, da marë shumë, pa të vendosë nona. Ja, shumë pik në pisoj. Se është një mosër e vërtet, për ty e kam. Ka nuk të pëlqen, o zemra. Jo, të pëlqen nëse është mosër, shqipe se si është, mosër, ka mërë. E shkatrove skena, në motra, a dhe që pagun topi këto. Në vërte? Po, në skam të. Ha, ha? E thash për? E ti, e ti, ore, që nuk pëlqen të jodi? Jo, unë duke qatë dush, mëse shtype edhe ti edhe ti. Do mjapësh edhe mu pik? Po. Vlen! Po. Konfirmoni? Fui qatë dush, Leni, mëse vritni. Atletet. Atletet? Po të e konë, qka nuk ju pëlqen? Pik me mi krejt. Këpucet. Që në e tanë tjetër? Ishi pikët! Mërzi lyku!
E kam bje 35.000 lekë, modra. A, mamës në rimi më në këmë, se vtiqë. Mërë, thune e pyqje, ej, buna pyqje, përgjishën është dhe të katët, ashtë një më përgjishë, se nuk me një pyqje e njona. Se po e mami ile. Se nuk ju përqenë. Po e mami ile. Po e je pa tyre më të përpik. Rina! Po ti qa do mos përqime, e thunë. Se s'po përgjishë është fare, qa në Fifi? Më pëlqen gjithë shka, zemër. Ja. Ui! A, të morin e të mira! E, shërëci se të arin më të mira! Kik tani? I meriton 5 pik për këtë pytjen, për këtë përgjigjen. Regull! 5 pik i kojnë atë të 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 Vjetik! Tani, le të plasin burrat. Shtype, unë se mos maj duhet. Shtype, unë se në to ka femra? Sigurisht. E, po ne shtypëm, po kjo nuk ndizat. Po, po. Se shtype, unë e para. Shtype, unë e të gjitha, sepse është pyqja e fundit. Po, po, po. Ok, tani, le të plasin burrat. A është e vërtit që djeli lind vetëm se në to ka femra? Po, po, po. A shqyqare, Larusha! Ok, këto e shtypja dhe përgjigje. Fitu, fitu. A, ta shtetë dhe nga të regoj a i bose aty në e neve. Faleminderit, Fifi, ju të kadet apo të ishën parlament, nuk e di qëfarë të këshit bërë, dhe më thënë. Me ka shumë sa uzit për ca pyetje. A ti qa është të bukra? Që për shumë, Klodia Anej edhe Orik Nej, ishën fikse kërë ato politikanë dhe abedin që dalin edhe gjurë me karika. Po s'kanë fajë se këto kanë eksperienca, janë mësuar me politikën, kështu që janë sërvitur. Unë kësha fikse për mërasin mund. Okej, regjia të lutën, atë në një pikët për skuadrën blu dhe pikët për skuadrën e kuqe. Jepi, në led ju lutëm, në ekran. Me 77 skuadra e kuqe, keni esu shumë në avans, keni esu shumë, nuk e ditë më dhënë. I numro keni si parlament. Se? I soj. Po morën shumë pikë se patën sfida, do keni tani ju sfidat. Për shumëll, Juliana tani për 10 pikë do bëjë sfida në saj. Për 10 pikë? Për 10 pikë zdal nga shbija. Të mërësh me, për sfida. Për 100 mil lekë. Do e vendosim basë të aradit në sfida. Ne janë me së skenë, sludëm, Juliana. E quajmë një lojë dhjetë pikë. Atër, realizojë dhe vendosim në fund dhe vendos publiku, okej? Ju vendosni pikët për Juliana Pashën. Êshtë paka shumë e njëta gjë. Do qëndrojmë që bëm me Klodë. Do qëndrojmë të zhanëri... Do qëndrojmë të zhanëri ju të kënga, të këndimi, por... Skuadra kundështare do të saktoj se qëfar do këndosh. Krajina të ndryshme, të shojim, kjo është komplet improvizim. Mund të qëqëroj pak orkestra në rase... Okej, Landi? Florin. Atër, Florin Nisja. Me mua, Landi. Atër, Juliana, kënga e parë që dum nga ty është një këngë shkojdrojni. Kur më rinë kërëshi, kërëshie, unë me... Se shfarë krajinë të këndoj tani nga Klodi? Tani unë dukem si kuram Tiranë, po me origjinë jam Kosovare. Vërtet? Po shpirë. E ke thënë ndonjëherë këtë më parë? Po, ka thënë. Kosovare, thëmë gjithmonë. Kështu që dukem Kosovare. Atëherë, që mos të bëjmë të gjitha popullore... Një këngë të restrefit, ja? Baresha nga në Xhmije Pagarusha. O, sa që... Nani nani o, e një shoqet e lozin O nani nani o, kusha gas bondeshet O nani nani o, një le bak o qeshet O nani nani o, kre të malin shka u ja O të baresha dhe shka O kre të malin shka u ba O të baresha dhe shka Nani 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 Të lëmë të rrëmë. Ma ankojnë që nuk po të gjohë shumë mirë dhe të duhet një mikrofon. O, të masillin, bravo. Shtu që tani e tuti do të gjohë shumë mirë dhe do knaqin të gjithë.
sepse ka ende. Ti mban shumë gjatë, Juli, kështu që si e lodhur fare, mos u pyes kot. Erina, çfarë do këndoj Juliana tani? Këngë Elbasani. Po ti me Elbasanin çfarë do? Bace me samake. Bace bace me samake. Sa të shomë I gjithë grupi jo të përkrahi tani, të kërcej bashkë me ty, se ti e ka dhe fare skenën. Edhe kundërshtarët, po ka shumë sa na bëre për vete, isli, jepi. Ta mbyll me një të thjesht fare për ty. Tek elementi 5, Iva Mura këndon atë arjen Diva. E fillon me atë. Nuk kam këngëtar operistikë. Okej. Ose mos serenat Kavalero. Një serenat koçare nga Bruce Willis, që luan me Iva Mura. Një serenat koçare, meqenëse ka shumë njerëz që na ftojnë në Korçë, i përshëndesim me serenat për shkak. Roku, roku, visni kade, këni që këpin të man, se që këpin është një mën, nuk lihet jo me para. Shkurt, se vite t'iki t'u tje, t'iki t'u një nga një, t'ajtë t'onën t'aka, t'i t'ja mojnë. Prince Skamaru. 1 2. Ktu jemi, ktu jemi. I dum pikët tamam ne. Se jemi Hila Caksi Ati. Ne u kam qef që këtë. Po gjithë trevat e Shqipërisë i kanë marrë me radhë dhe nuk do. Kjo këngë Flora dua ta modifikojmë atë. Prita Ati, po jo plaka, po ngelin gjithë këto re. Nuk bën femrat. Femrat nuk bën kur plaka. Janë të bukura. O Ati, do marrësh goxha nuse me këto deklaratat në shkollë. Dhe kur bën plaka bën të bukura. Bën zonë. Bravo, bravo, bravo. Unë dua një këngë vibrane. Këngë vibrane. O zot. E duam gjithë. Këngë vibrane për të bërë gati. Do të ndoje se është shumë gjithmonë gjithandaj. Çuçurushja me sabahe, kana sy të ka dalë çare dake, dulën çare dake. Duhet ta kesh shef dhe ti, gjithë se kemi shef, preferojmë gjithë këto glikote, ja Tirancën e hoqëm të. Përmeti, Saranda. Nga Përmeti. Përmeti, Përmeti. Aaa, mja. Përmeti dhe shparën dhe Përmeti. Përmeti, jemi për këtu. O të ndër ku vete kështu, o të ndër ku vete kështu, o që I'm not afraid to die.
për 12. 12, sa i pik, 120 pik të një zotë i madhë. 20 pik për Julianën. Bravo, Julianën. Më shumë se ka ishë nuk e jepim dokë se u treguam shumë tolerantë. Tani sa ishë me pik, sa u bët me 20 pik, apo nuk imba një më të pikët. 6 e ca duhet shkaj. 6 e ca duhet shkaj. O, Juli. Prap se prap janë përpara ju. Arjen se këndove. 73 skuadra blu me 77 skuadra e kuqe. Ku e kam skenarin? Kur ka qenë Isri i ftuar të kjo emisioni vjet, ka bërë të njëjtën lojë që do bëj tani. Është tërësisht rastësi, por fati e do që ai ta di këtë lojën dhe të tjerë që do e luajnë mos sa di, kështu që ka më shumë akses për të fituar pik, do e luaj si a mezët Isri, Flori, Adi dhe Graciano tani. Atëherë, duhet jeni me konkurentin. Isri do vishesh me Adin dhe Graciano do vishet me Florin. Vishoni shpejt e shpejt, ndërkohë që unë shpjegoj lojën për gjithë ju dashurmi që nuk e njihni këtë lojë. Do pantomimojnë, do shohin në monitorin përballë situata të ndryshme dhe do pantomimojnë vetëm grupit të tyre situatat. Kush e gjeni pari nga grupi do fitojë më shumë pikë për grupin e tyre. Kaq e thjesht është dhe jam e bindur që ju e doni shumë këtë lojë sepse e keni kërkuar vazhdimisht në rrjetet tona sociale. Duket se kam luajtur një herë. E ke veshur të njëjtën bluze? E njëjta bluzë, e njëjta anë, por në më pak kilogram. Dhe përballë tek ishte Lorin dhe Sarën. Kaq mbaj mendun. Okej. Vendosemi, ju lutem. Edhe Marin Mema. Përballë tyre dhe Marin Mema, po ka qenë emisioni dedikuar Top Channel-it. Te qenë Luana. Jepi! Full poste. Bravo. E gjithë Isri. Po. Yes, vazhdojmë situata tjetër. Balerin, të dance, biciklet, tango. Tango, gjithisi. Biciklet, lollipop, lëpirëse. Lollipop. Gjithisi. Mos më përsërit. Në pasi se këtë anime. Adi do të nësë. Jepi. Akullore, jo këshu, unë të dua. Shumë valetin, beset të shuruar. Lune, të të marsi, unë të jam të shuri, unë të për seks me ty, skiq, seks, me të ty. Më dhe në nështë. Më të shashe. Të të marsi, kërcim. Yes, man, si qëtë. Si qëtë të marsi. Si qëtë të marsi. Më falë. Po së të tisë nga, të shkën gjatë. Zbë njëri se këtë të marë. E jë lutem, vazhdojmë me situatën, do bëjmë shumë gjëra me pipë sonte. Pa, okej. Sonambull, bravo. O, Adi, pa e pëse mujë. Ma ke logaritë, ma ke shkrimi. Bravo, Isri. Ska mundësi, bërë. Me ashtë janë. Pësho Flori, pësho Flori. Tu ka hile. Hajde, hajde. Gjërë me biciklet. Autobus. Shofer kamion. Bravo. Bajtë, në shafet e të dhe. Adi, qash, është shiring, transfuzion, analizë. Shiring, serum. Bravo, e gjeti Adi më në fund. Transfuzion gjatë. Ka gjetur dy. Ka shtë tap. Ideo, tap, biciklet. Ideo. Jo, dy. Tre. Adi, tre. E gjeta unë. 4 orë, ka një radha post, jo, qëngin, varet... Vot, votim! Po voton, bravo! Nuk kam mund si a letre gjojë... Jo, po jam duke parë Florin. Po vetëm mu. E me lejë, letë. Jam duke parë një gjithë kosë. Kanë baruar situatat, do ndryshim tani krahët për të bërë të njëjtën gjë. Graciano, ideu e gjitha unë. Tani, Isri, ki parasysh që të ndimon Floti shumë, është radha Adit të ndimon skuadra vetë. Pa tjetër. Shikoni pak Adin. Shikoni pak Orin. Minisër të në kujemi. Dush. Po? Dush? Qara kjo në kokë? Dush, orë, me kaloj. Dush, e gjitha pa? Si, me pujë. Jo. E kësa ka futa. Vazhdojnë prap kjo, dush. Ujnë zet. Mace. Pitskon, gritë. Presion. Ma për njale, unë që i ka më nga ki dushi e burë. Male. Që du dushi prapë? Që ke dushi? Po një minutë. Lori e mirë, Mace e? Shreku. Mace e leshi. Qanë gjyre. Mace e qanë gjyre e? Ziz. Pa ha, pra ha. E ka nojmë. Po që kësina. Belena. Belena. Belena, qaj për Belenare? I ndronë. Bravo. Vaj e me të forën dhe një këshurë. Vaj e me të forën dhe një këshurë. Qaj i bërë që.
Policë. Policia, freno. Posto blok. Ndalon. Posto blok. Policia. Po. Ço bën më? Ndalon e thash. Ti moti mosi për të kaluar. Ndalon pra, ndalon. E se po për mua. Për të kaluar. Gaciano. Gjob. Një minutë. Ndaloj. Dokumenta. Se ndalon pra e thon të ndalon. Më fal Gaciano se. Kush do të gjitha kjo? Kush të ka ndalur? Policia. E thash në fillim. E ja, tha Gaciano. E ka thënë, e ka thënë. E tha dhe Gaciano. Kaloj mirë. Tjetër. Shtron direkt. Pet. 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 Gaciano. Gaciano, Gaciano. Okej. Po nuk e dëgjoj, nuk e dëgjoj. Ngërç. Qafa, ke ku qafa? Ka bërë, çka ka bërë qafa? Çfarë qafa? Çfarë kjo? Ja thujm qaf. Ngërç. Ose kan marr në qaf. Ose të ka? Kan fif në qaf. Kan grir! Kan grir, se pyta dhe! Po nuk të në të jo, na thoni që mos bëjmë edhe qumë djesë më. Situata tjetër! Shpira. Qash më? E shkuar gabima, po? Prostitut! Autospot! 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 O, Adi, mos të rëgume lafë për lëma. Këtë një shkën ka pika jura. Mjell! Kë? Lopën! Qo? Bravo! Poz, seksi, set fotografik. Jo, jo, jo. Set fotografik. Modele. Modele. Fotomodele. Bravo. Epa, tërmet! Bravo! Ka përmuar kështu, ka i që ishe situatat. Barën sori, grupi. Zhvishuni! Ploti, që parë më përmë përmë? Jo, isje lojës i vlajse, misë lojë, fletë lojës. Ma si pëllëdor. Që parë më përmë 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 Jo, më jo, iski si gjithë vetë. Ka që posë që i tregon gjithë shka, Flore. Iski flet lojës gjithë kohë. Okej. Jo, më se e ka të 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 E, po ju shtë të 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 Ljodi, ku është problemi? Asgjë? S'kap se të ketë problem se ne fituam. Ku shumë fitoj më shumë pikë? Ne ishëm qa, ne ishëm qa, ne ishëm qa, ne ishëm qa. Adi e mërzitur? Absolutisht jo, po jo, isti i fletë lojës. Po ku e peti që i fletë lojës? Aftësia, jo, për të regurë aftësin të lojës, unë bërë qumë djerës duke shfigurë, ato, në ke gabim. Nuk e shumë djerës, nuk e shumë. Ullem ratojmë njerë në kaj që misione, se rajli shumë të nga takat. Kjo ka të këtë vishëm shpejtë të ti, Juliana. Nga ka urdu Neda dhe një nga svita të realizohet tani nga skuadra blu për të marrë më shumë pikë. Rini bëri galati. Ori të lutem. Dumë dhe ne Erisën të shqipë. Erisa të vimë bonë, vinë surpriz vetë gozatë zonte. Kanë qefë. Na iku zari, na iku. Ja, po tërdi zari ndohë të shqipë. Është një Gjuaje dhe shojmë se qëfar të bje. Pa ndimën e Gracianës. Pak muzik për Orin të lutem. Ta bëllësia të filmën Las Vegas. Bravo, bravo, Orin. Bravo, Orin. Hamën e gjithë bukur. Telefonot i këtë dhe i thua që jetë shumë. Ku e ke telefonin se tërnatën telefon këndet? Ja direkt me vrapë. Me vrapë. E, një sekundë. Viva voce. Bëtë mos merë mamin. Jemi ja. E mirë. Shumë kishe. E pra, mami do vrasi për këtë fakt. E qëtë si ka, mami orit, nëse frit orin. Më falë, nëse orit telefonon të mamë, duhet ma e pikë shtes kam për shtypja. Po, do japim plus 5 të tjera. Në shquet ju të mamë. Ja, po, shvëshërsi e ka drejtë, që tojnë pikët. Shëjmë këtë marrë një, shëjmë këtë marrë. Merdi këtë mamë ti. Do mbrasi e tjetra që amë botë. Kush është lënë që? Ja, ta thotë kjo. O vdekësha unë, ty të dua më shumë. Po të dua. Po pse, ta më mirë u tre me shkreta. Edhe ti më do. Tjera parë që japë thonë. Falim dhe se më shpëtove jetën që dole ti, ta dish. Po që farë, mi o pafshim. Mbisa. Pafshim. Êshtë mbisa i me Danika, që përgjigje gjithë monte telefoni si me motre, po që i qyrë zotit, se nëse do të dhe njërës të dua, tjetra do me helmonte ndarë. Okej, 10 pikë për Orin. Ja, 15.
5 ishte Zari, 5 ja shtuam se e bëri Svidën. Tani, çfarë pas ke qenë për pikë ti Juli? Unë nuk e di. Se na janë ngrët të tëra, na janë ngrët. Çfarë pas ke qenë për pikë? Na janë ngrët të tëra pikë. Nuk e di fare. Nëse do bësh një hedhje Zari? Jo, faleminderit. Si duash. Okej, ku jemi tani? Doni ju ndonjë gjë? Do më dhe ne Zari se juve në fakt kjo Ana, këtë ju ka zbukuruar më shumë se ju kanë ndosur dhe pemën. Ju kemi mbajtur pak me hatër. Le ta marrin pemën, po. Por të sjellin? Sjellin Zari, ta hedhim dhe ne. Jë pëjmë në fjallë. Flutit të ka kapi në zeti? Tani, mamë. Do të kapi më shumë tani. Ja, unë më vonë do të zhvishëm, pak të të shikojnë se qëfar më ka bërori. Më ka vënuar. Të ka vënuar? Më ka vënuar. Gumi zëtë pikë që e ke vënuar. Më ka vënuar. Që vënoj. Është duke pritur për më vonë dhe sa të bëhet e nëzira si që duhet. Do luajmë tani me e kam bërë, se kam bërë, aty ku situata tensionohet pak sepse pyetit janë të vështira, dhe tëftuar i duhet të në thonë nëse e kanë bërë dhe se kanë bërë. Pasa jam unë që i pyes kuar e kanë bërë, pëse e kanë bërë? Si e kanë bërë? Dhe si e kanë bërë? Ati, do fillosh ti apo? Po, duhet ja qëmë këto tabelat, një sekundë. Jo, ja qëmë tabelat ekipit. Do e filloj? Janë për, a, oke, janë plotësuar, i kanë tabelat, oke. Tani, unë kam pyetet këtu të renditura si pas radhës, dhe ju do të përgjigjeni me përgjigjet që janë në tabelën tuaj të famshme, ku thot, nuk e kanë bërë ose e kanë bërë? Të katërt, yes. Ngrini tabelën. Unë bëj pyetjen të katërt, do të nxirni tabelën për përgjigjen. Ke njohur dikë duke biseduar në rrjetet sociale? Pra keni njohur dikë? Nuk e bër. E ke bër Rina? E ka bër. Ke njohur në rrjetet sociale, ke njohur? E kam njoftuar dikë në rrjetet sociale, po s'dam thon partner, shoqe, mirë. Çfarë? Mirë. Ti isri? Jo. Po, e kam bër. Ndonjë kam dhe jo, miq vetëm. Miq, e pra miq. Kam dhe miq të mirë që i kam njohur rastësisht. Po, vërtet funksionon kjo gjëja? Më të mirë për mua kanë qelluar më të mirë ata që i kam njoftuar kështu me rrjete. Okej. Flori? Edhe unë kam njohur shumë njerëz nëpërmjet rrjeteve sociale. Mund të përmend këtu për shembull çuna dhe vajza të reja që kanë qeft përgatitën për audicione për Portokalli për shembull. Okej. Edhe i takoj aty. Super. A do unë kam njohur shumë kam njohur fansat e mi, Luana Torës. Kurse unë po heq picir... Për të njohur njërës dhe... Për fansat e Luanës që më kërkojnë gjithë kohës... Nusa. Jo, Nusa, ja. Më kërkojnë të bëjt falja Luanës në emision. Ja, mi bëri, mos ma... Luani ma Adin se... Adi. Gjithnatën. Do me mor pikë në të të gjithnatën. Gjithnatën mesajë. Adi, do me mor pikë. Êshtë luaj jo në allë. Pleni qërë. Kisha të shirë të thoja këtë gjithë se po më blute nga brënda. Oke. Jepi. Keni forum me përzëmërsime dikë të cilë nuk e keni duruar në showbiz? A dhe një harës? Unë së bëj. A mund të shëtë një harës? Ke forum me përzëmërsi për dikë që nuk e ke duruar dot në showbiz kër e ke parë në televizor? Pra që ti nuk është se ke fort në zemër, por i ke folu me përzemërsi për t'i bërdalje. Dhe po që do t'i gjush. Oke, është e sinqertë, Rina? Po, e kom po. Si krejt. Yes. Klodi, ti se ke bërë? Shkel pak, Klodi, shkel pak. Jo, unë, jo, nëse nuk për i kuptojmë dhe mirë këto fjallit, që ti flasë dikujt me zorë me një fjallë, sepse nuk e ndjejë dhe ti flasë me shpiri zemër. Me përzemërsi, pra. Kur nuk e dua? Jo, se bëj. Se bëj, okej. Po mirë, po kjo e keni bërë këto, pra, keni arruar? Ha. I keni arruar emrin dhe keni thëmë në zemra ose shpirti? Po, jam unë numri një. Gjithkohon jam shpirti zemra, e deklaroj tani. Keni arruar emrin? Shpirti zemra, si a di emrin. Përse unë e kam Lali. O, Lali. Emrin, o, Lali. Jete atin. A, qa pyetje, e... A, njërë, se pëta ka kulisë. Keni bërë seksë në ndonjë vënd të siklet shumë? Ate ka ori, ate pytje, në majnë me ori. Abile, se ka dhëmë, në kam thonë. Shpet, përgjigje, në një vënd të siklet shumë. A, seksë. A, ima be gjë siklet ka vetë. A, i është veti siklet shumë, e jasë. Jo, më pëse u boga me siklete, i bëhet me qefë. Jo, nga sikleti, për ka siklete dhe veda. Yes, me siklet, jo. Flori, ku Flori? A ishe përgjitë po se jo, jo ku? Ja, mirë. Ja, përgjitë. Okej, Sasha, jemi Adi. Okej, dhe fundit është pyetja ka të bëjmë me pijen. Një keni dhëndo njëherë makinës të dehur?
Unë s'pi kur, kështë që s'kam shansë. Ishtë për tobe. Vetëm unë që e kam... Vetëm ti që e ke... Delia Zezë ke grupim. Fix, fix, fix. Kjo është pyetja e fundit. Kjo mbaron pyetja për ekipin në ekip. Ok, të lutem Merisa na ndihmo me tabelat për të quar tek skuadra Fluk, sepse... Është momenti i Florit që do bëj pyetje për skuadrën e Gjumit. Nuk e di sa të sinqert ju duken këta? Shumë sinqert. Ju duken sinqert? Vetëm atë vend. Ja, ja, s'kemi gënjë. Është sinqert. Presim zhgënjim nga grupi Hilacakëve, më thon drejtën. Shohim pak se sinqert janë ata. Ne kemi më shumë pikë se ne jemi Hilacak. Po ju jeni Hilacak. Ku e bëm hilen e me? Me hiç pikë ju futeni ke loja jon me mor pikët që na takojnë neve dhe jeni prapë grupi. Ne jeni prapë ju. Tabelat gati dhe pyetjet janë Isani Flori. Pyetja e parë, a keni puthur ndonjëherë ndonjë të panjohur ose të panjohur? Ma gënjen që të pyetja e parë. Panjohur. Shior. Të panjohur e kam njohur. Po të panjohur. Të panjohur jo si. Si? Jo. Jo. Ecim? Jo. Graciano? Adi e ka bërë, edhe Graciano. Shpesh herë në përklabe, pinë 2-3 gota, njështë zdi më zbëjnë. Rëzik shumë! Adi, mos më thuaj që në kohën të të bëjshin të punë. Trego viti njërë, qa viti? Unë gjithë jetën në të panjohura kam shku, Floro. Adi, ke njohën dë një njëri që ke... Farë, shprej o Luan. Nëzire Luan nga thësia zemrës. Nuk e pasë e farë. Êshtë gjithë kohës në të panjohura, gjithë kohës. Pyetja dytë. Pyetja dytë. A votuat për Partinë Socialiste zgjedhjet e fundit parlamentare? Ytë komunista, ytë. A, do më dhënë, u deklaruan, dy janë në të pësës, dy janë të pëdës në skuadrën blu. Nëse të shpikimin tim të da thëmë. Jo, ka deklaru si votun, po se si janë tani nuk i djetë, apo jo? Pikërisht. A, bravo. Do, e do mendimin tim, Flor, unë nuk është mirë që mos votosht të në këtë kohë. Ti votove për partinë e panjohur, vërë, diumë. Por, unë kam fatin e mirë, sepse unë zdu të votoj fari dhe për këtë politikë. Por, unë kam fatin që në kohë në votime, unë jam gjithmonë me shërbim në përrethe, ku bëhen votime, që që përjashtohem, që kam? Raporton. Po, raportoj pra. Bravo, Adi! Të një kemë një kemë unë. Pyetja tretë, a jeni përfshirë, Adi? Po. A jeni përfshirë ndonjëherë në ndonjë aksident rrugor? Hajde të tregoni tani këtë historitë. Ku, Graciano? Një natë, biles... Basi putha të të panjohë, kjo kani. Ishte një natë tjetër, dhe kam përfundu me 6 qepura në kokë. O, zot. Edhe mami të ratë fikët nga këta ujë ratë shumë. Jemi mirë tani nga trutë? Jo. Thjesht me erdhe në vëndë. Thjesht më këthyje. Sa jo. Sa jo. Ishte një shaka. Ja, Ori e dim për shumë. Ori, po ti? Jemi nga trut, Ori. Në një aksident. Unë kam qekë se dilja më rafa, Ori. Shumë të thjesht. Kisha pasagjere në farë. U dëmtua vetëm pak makina për të shpëtuar një këmsor, po ishte mjaftushëm të rënditës, edhe ajsh, edhe pse s'pate as një dëmtim, do me thënë as të makinës, as të korpur. Juli? Këtë verë. Këtë verë. Këtë verë. Në orën 5 të mëgjesit, pasi kësha mbaruar punën, dasmat, e lodhur, pikërisht afër shtëpistime, aty ku nuk mund të bëjë aksident, aty ndodhi, isha vetëm në timon, jo? Isha vetëm në timon, isha e lodhur jashtë masa dhe... Po ka qenë afër shtëpistis, fakt. Unë nuk... Nuk pëjmo asja. Nuk bëjmo asja. Nuk shikoja më. Ishte i kësha sytë apër, apo i kësha sytë mbyllur, kështu që... Okej, super. Dhe që pra saj dite nuk ikim vetëm. Isha asë ndonë mënë se... Seksin makinë, quhet aksident? Jo, Adi, nuk shuaj. Aksident i im është... Në të qofë se ti ke dëmtu shasin asaj gotës, aksident që... Aksident që... O, sot... Nesë. O, Adi, ma e për kanë atjerë të që kisha lachin, o, Adi. Një thashë më... Jepi. Shti apësh më... A keni dhëndo njerë lek në ndorë për të përfituar në i dokument ose diçka në administratën shtetërore. Jo. Ama ma! Por e shmarë papi! Gjithmonë këta vlutë, që thonë, nësë kemi bërë gjë. S'kam pun tjetër. Lori, unë se me kam bërë, sepse do flasë në emër dhe gjithë shqiptarve që paguaj në ndorë gjithë kohës. Po, dakord, ja. Më falj! Dukë njësur edhe nga gjithë... Se një bakë të babi nuk arritit i mbëllit gjithë letrat e shpisë, dhe do më duhet mërë në vetë, që e sigur që...
Në fakt Adi është shumë afër halleve të popullit nga Fiksfari, kështu që ndjen, kështu që unë ndjen për ta transmetuar tek publiku. Jepi dhe pyetja e fundit, që besoj edhe kjo ju ka ndodhur gjithë, po gënjyt edhe këtu mos pafshi pik. Edhe këtu. Në a ju ka lënë ndonjëherë makinën mes rrugës sepse ka mbaruar karburantin? Ja, ja, shiqur zotit, ja. Deri aty ja. Unë. Të qëfarë së pas ka ndullë, Graciano? Gjitha të kështë. Nga ato gjashtë qepet e ke i gjithë sëpë. Vazhdoj me qepjet. E kam bërë për faktin se, jo se s'kam pas lekë, se lekë kemi. Por? Se lekë kemi. Po, hidhën ju. Por dhe të kemi më shumë lekë, s'ka të plenë. Roga akoma. S'kishtë kaluar roga akoma. Jo, thjesht kisha harrum. Jo, unë me punën e tre të Luanës, po maj me naftë dhe makinë e vlajtë. Që të thimo? A, me rogën e tretë të emisionit, po mbaj, logaritë që së, kur së ngetë makinimi për naftë, që mbaj dhe një... Më vjen shumë mirë, më vjen shumë mirë, atë. Jepi Flori! Së së pytë mori. Ishim 4 gosa duke u këthyre nga një ekskursion. Edhe nga barë gazi në fakt, se makinë ishte me gazi. Dhe asyja se kështë a birë, se që të bëni. Fare. Që ishin pyetjet, mbaron këtu, e kam bërë, se kam bërë, dhe qëfar nuk nga kam dhënë. Mbledhin tabelat, më shumë do këtite për balerina tona. Është momenti që Rina, e cila kanë qëndruar shumë qëtësi për momentin, dhe gjithë fanzët janë duke me malkuar mua pse Rina nuk po duket ende në skenën, shiko kushluan kaq pak minuta. Është momenti ju të Rina për të mbyllur pjesën e tretë, e atë të në mesë skenës, me qëfarë? Ma po me hita që ke? E kadra që ajo pje, ahajo që pje, qa e drejtë e në... Tësh, me qëfarë të në mbyllësh pjesën e tretë? Edhe sa vjetë që jeti se unë se di? Unë për ata që se din, unë jam 90 vjetë. 90? Po. Okej. Ta sa i kombush. Edhe 100. Faleminderit shumë. Edhe 100. Kur do e lansosh projektin tënd të më të fundit? Projektin e kom përfundu dje, për qëta dhe jam ka ndonë nga pak ma e lodhme dhe s'po foli shumë. Okej. Ka me dalë shtunden. Okej, super. Shtunen, se ke qiptarë në përqeshin për qëtësan. Edhe mas ti projekti ka me dalë edhe 3 projekte tjera. Nuk më ndalë është fare. Mos u ndalë, Rina, s'kira për ty e mbëllëm këtë pjesë të tretë dhe rikëthejemi pas pak. Tu po me një kërpeti kër jom zhëtë dit, po kom një për senin ton po është shumë weak. Ma bitches jom savage smoking OG's, mos më kraso me këto që jom tu e irë. Edhe këta repera që jom tu menu që jom fire, s'ka nevoj me thirë feron më në veti që i naje. Bitch, s'kam konkurencë. Shoqet e ti hypi me një band. And some of my girls at the club showing love. Edhe 3 fucking hoes veç për mu t'u bot shrug. Tu i kesh me copy kesh. Broke bitch, mësum fall, mësum fall, mësum fall. Dola në club e poshë, unë pëlqeje dhe e thira. Mu nuk unë vjemore me t'kaldu që shumë ponina. Mos tanim për pare, nuk në sen që i hargjita. Peti trepi shoj të njajt e t'u prevarit. Fuck, e shpëndzova unë sa dosha që ato lekja pita. Mas i bona fami t'a shtung. Rina o arsua pëse këto ljoj shka pojnë tripa. Tash më foli milioner ka t'ju mërë një bicha. Se keni për një me gita i gore. Hallë me e gjibim du po pare. Cash, cash. Një posten e tulla mund kish ardhë more. Kejtë din që më bibi më hale. Se keni për një me gita i gore. Hallë me e gjibim du po pare. Cash, cash. Një posten e tulla mund kish ardhë more. Kejtë din që më bibi më hale. Ta shina ka ndryshu, ka po pare, ka po fëm. Por e në kur po thonë, që s'pëngojnë e po më shojnë. Njëjtën ko po kojnë. Tipa që ka ndoj për x6 për ma hojnë. Ta shkojnë me ka. Po vikejt për mi marë. Dora e me GG, baby. Puna zungë do në mamu se du kriper. Dora e me GG, baby.
Champions me shije të jashtëzakonshme vjen me një rang të gjerë të pije freskuese. Pije freskuese me fruta bio 100%, pije freskuese me fruta të freskëta. Jafa Champion. Pjesën e fundit kemi mbritur kështu në pjesën e katërt të shikoj kush luan në ndaje ose pije e cila vjen për herë të parë ndryshe, nuk vjen vetëm me alkool sepse s'kan rezultuar shumë sukses me këto vetëm alkool, vetëm kur na bien ftuarit pastaj bëj shaka. Por kemi për ta vështirësuar edhe më shumë, kemi vendosur që të vendosim edhe pije të ndryshme të cilat do të prezantojnë më një herë tani kapitenët. Jepi Adi nga ana jote, një sojanë, një tjetër. Unë po lexoj tre të parat ose katër të parat, çfarë jepi? Kemi lëng turshie, lëng limoni, kafe me krip, kafe me krip, lëng qepe dhe kaq. Vazhdo. Pastaj vazhdoj me rakim me spec djeks. Bravo. Voj ullini. Voj ullini. Shlir. Shlin. Salcoje. Tabasco. Dhe për ata që s'kan çakmak me vete, tabasco. Tym, flak. Kishim ndonjë alkol? Alkohol asnjë. Vetëm rakim me spec djegës. Po, rakim me spec djegës. Kështu që nuk e di nëse e kemi vështirësuar apo lehtësuar, se më duket se kanë edhe zgjedhje, kush nuk do që të... Ma dhe rakim me spec djegës bën dhe shumë mirë. Okej, nuk do i luajmë ne të tre në fakt ndaje ose pije, do i luajmë me tre raunde të ftuarit. Të pari që do të vinë nga skuadra e Adit është Juliana dhe nga skuadra e Florit është Klodi. E, Juliana. Vetë shpejt. Dhe na nderoj Juliana. Duheni shume, se plasën futjet. Nisha, kjo është loj. Po? Unë kur s'kam pi rakiz, kur s'kam pi këshu, që ma mirë i përgjigjen pytjeve se se... Je sigurt? Sa që. Do të gjojmë se shfarë do të thotë Klodi dhe Juliana në ndajës e pijem. Loj është, kështu që s'kam një problem. 10 pik në ras se nuk refuzoni dhe përgjigjeni nga 1 pik për mundimin. Këto që të gjitha janë të dëmshme për stomakun njerë, do mbarojmë edhe për i pijem. Unë alkohol nuk pik, kështu që do përgjigjem. S'ka që i gjithë këto mundësit të tjera. Vaj u liri, vaj u liri. Klodi janë sti për pyetjen e parë për Julianën, unë për jure vetëm. E suha, e ke kollaj farë. Dëshira jote e parë realizuar deri më tani. Normal që... Zbulo e sa unë të pje ose... Një koncert. Recital. E thjesht. Okej. Kur të ta realizosh, Jul? Nuk e kene plane? Po, mbas e vitin tjetër, nuk e djetë. Vitin tjetër. Ka njësur recitalet që njërë mbas tjetër, që që nuk e djetë. Okej, shumë jemë. Do nga pëtë gjithë dhe që jemi këtu? Po, pëse jo? Do vi me voj u vini me vetër. Neve ku ta gjejmë të bëjmë sa më shumë koncerte. Super, jemi gjithë sy e vesh edhe presim e padurim. Është momenti që Juliana i bën pyetjen Klodit. Ah. Cilin personaj të njohur do të merje përsi për ta sillje në formë, sepse ka nevojë urgjente të stërvitet. Emrin ose ti? Jo, nuk quash ti. Jo, nuk quat, nuk quat. As Fifi nuk quat, se multi curi nuk inge latri, s'ka gjëtë putë shpirtim, se vit me një. E ke tira. Je për tërë. Cilë nga këngtarët shqiptare i quan konkurentën tënde më të fort, në thuje emrin ose pi? Ne. Aurela Gacha. Ka që tjesht. Shumë tjesht i merke svidat. Po, që janë të vërteta në qërë. E rapar që kemi grup kaj sinqerë dhe të gacëm për... Po, dhe të gacëm parë, asë mendoj. Për që përgjës për të mërë pikët, bravo. E thamë që... Shkurt, qarë dhe pagadime, emrin e ti ose ti. Bret. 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 Mret. Bret, bret. Mret. Buk. Bret, bret, buk, buk. Shkur, qartë, sakt, pa gabime dhe pa pytje të tjera. E thash, i mora pika. Bravo, i mora. Njënjësh. Klodi. Ne të dyja se këmë marruar. Pra ti po duaj që ti e lidur me këtë bretin. Po. I cili e kam për emrin? Po, sta një gjitha një, shkurt sakt. Po, emri është emri plot. Shkurt sakt, shpirti. Nëse nuk po duat vërtetën të pish. Jo, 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 një pytje, s'ka dy pytje. Ka me ile, më rëpashën. Jo, hajtet. Ajde zogu se e këti tane. Ka në zëtë. Nuk është Rina, po se po lëmsh. është Isri dhe Ori. Rina, e këtë në pas pak momentin. Rina, taksirat, modër. Si e këti? Pastaj, pastaj. Shpëtove, ma mirë. Për momentin shpëtove. Ma mirë, për momentin shpëtove. Mund t'ja ndryshoj pyetjet se e njofur.
A, prit, një se... Po, ori, po, mund të ndryshosh pyetjet në rasë me ndonjë një pyetje më të vështirë, pse jo? Shishi, da bëshë ditë vështirë. Shishi, për ty, Moris. Prit, se për para se të filoni ju, duat të di pak sa jemi me pik. Ty e ngranoj pak. Shohim pak sa jemi me pik, më dërgoni pak pikët për skuadrët, në pas një momentit të Klodit. Ja quajmë Klodit, se se tha për gjigjen. Jo, e tha, e tha, e tha. E tha e emrin. Fyte e ishë si nga emrin. Më dërgoni një pikët, 120, skuadra blume. 117, ta kemi quajtur skuadra e zinë. Tani janë të tjerë. Isri iniciativë. Ka një problem, disa nga përgjigjet unë i di vetë. Nëse si e po Ori, t'i abim apo? Bëj një pyetje që ti se di përgjigjen. O, edhe merë pikë për dhe përgjigje. Jesi kur që do vlej dhe për mua. Atër. Se e bëjmë pastaj sa pikë marim që se përgjigje ku dështarë. Oriela në bijaj. 30. Cili nga politikanët shqiptar ka flirtuar me ty? Emrin ose pi? Auri, sa të me di, e di. Hajde ma thuj. Unë e di. Hajde ma thuj, kemë ishtë. Pia të pi, pia se të bëmë mirë, pia. Ka politikan që nuk flirton? Jo, më jo një do të hajë, pia. Ka politikan që nuk flirton? Plot ka ma. Pia të mbrose, në zeshë. Sa të fund, shumita. Ose pak të ne kanë ditë që s'kotë sot lodhe. A mund të pi, se po vërëmohet? Pia, pia, se... Ori, pije, mori, pije. Emri politikanit. E qeta. Ja. Ervis Aljanin. Jamë ja. E ta. Ervis Aljanin sajnë. Isri ti për këtë dje. Ervis Aljanin për moment ishme i komentu. Për Ervis Aljanin jo njërë. Dje për dikë tjetër. Unë di për një tjetër. Dhe ti di për dikë tjetër, Klodi? Pa. Atër e di që Ori ka gënyrë, pikët qëmë për ne. Këta ta thonë, unë konfirmoj. Ju thuajni, Ori e konfirmoj në posë, ja. A i qeka, Klodi, a i qeka. Se në bone me rakë mërja, u kush është. Vazhdem? Po ku ka politikan që... E di për për... Hamon. Ta thejmi në televizor që ta din. Nuk ka, kod. Pytja jote. Që të pëlqen fare në Top Channel ose pi. Po tani se i bje të jem kontradiktor. Jo, si e fare, një emër duham. Emër bje emër. Prezentues në Top Channel? A, oke. Jo. Që të jeshtë? Jo, jo, dimona, ja, oke. Në ndimoj Flori. Së më pëlqen kërë prezentues si... Prit, një sekund. Viz Aljani. Jo. Këshina prezentohet me vajza, këshime këto vajza tona. Jo, bëshka ka, letemi Selsano Rafi, edhe jemi pronda sa i smërzitë të kur. Ska që se smërzitë të taj, e bëm për pik, Sale, për pik. Për pik, na mirë kupto. E kemi shok, Sale, në gërë. E kemi shumë shok, po nuk e kemi preferuar, vazhdo të ti. Ja, bëshka ka. Që nuk pëqe fare, këshute. Isi. Fare. E kam unë radhën tani më falim. Orira në bjej, në thuaj emrin e personit që ka dalë në një takim romantik, pra në sensin date. Vetëm me burra ka më flirton. Me të cilin ti ke dalë për ertë fundit, ose pi? Që kam dalë në date? Po pra. Emri personit që ka dalë në takim romantik. Për femnat, që për dondë? Që për që femë? Femrat nuk i prajnojmë, Klodi, në date. Se të marrë kotën e. Ska gjori, mos e thuj, fjesht pje, në e falere. Fjesht pje, mos në lodë. Oh, e gjitha! Gjergj Mersini. Parë është Gjergj... Agron Mucho. Në falë, emrin e personit të futi që këtë dalë në date. Hapë një Instagramin, ti më konfirmojene. A, mama. Nese, sa pik dojë dhe për dhe? Për të mashtrim, sa pik dojë? Flota. Êshtë mashtrim, Isri? Jo, e konfirmojë, ta marë Gjergjin telefon. Gjergj Mersini, për nëse këmë bëjt pishtarin Gjergj. Ta dhe date, apo date? Si shkoj? Ore, a i nese më fëton pra për date, po. Si shkoj? Shumë mirë. Romantike sa duaj? Po. Qa latë si përfundim? Do të takojmë i prapë. E, kjo Gjergji... Ta një ti po bëjtë gjelodhë. Jo, ma jo, ajo vale e krujshve, qa është ajo gjëja? O, Isri, folë për datin ta, të lejnë e timin. Se kam dhonë një të mbytje? Jena i javë që kërkëm datin. Unë nuk mbajtë mënd që kur kam dalë për e të fundin në i takim romantik, që kur kam fillur e kapin nuk e, i kam bëllur takimet romantike. Pytja fundit, në këto vite që ke drejtuar Wake Up, në thuaj emrin e personajit më atësarrues që ke patur në studje ose pi. O, bo, duat i përgjigjem. Gjergj
Gjeshmerzini. Saliani. Jo, e ku, tu tani kush është kopjat? Jo, ishte i ftuar në jetra tona, i pa dëshiruar. Personazhi na ka... Ka patur më ndimo pak? Ja. Mëse, ty të kam thënë në fund. Gjesh Sherifi më bërë. Kush është ky më? Për sy me kam unë Instagram. Qëmë, zgënjej, unë nuk gënjej, për ka patur një person. Shje. Më ndimo pak një gërm. Si ndimoj që të shpirti të e një emër urgjense. E hape me Salsano, në mjë dhe me Salsano. Në s'ka qenë, jo. E ke pas në studio Salsano, vje keq. Valla dhe i qefi ma s'ka qenë. Por e ti me këtë jeti. Me Salsano. Luana, nuk quajti një emër. Ka patur, duhet thënë, por nuk e them, nuk më kujtojt. Ti Luana e vetë me brut. Më të kemë pas dhe të më të regoj e emër u burë të shumë. Shumë e nebër. Shumë pra nuk shumë. Shumë e nebër. Futë e gjergjë bëja gjion për shumë. Gjergjë bëja gjion, asë e sashë. Amë futë e më kapër të... Gjergjë bëja gjergjë bëja. O Beno. Tym. Cënë tymi. E thamë bërë. Ajë nuk do pi. Ama mos e pije burr të shisë na fik. Po e mos e mi mangut me pik. Po do të pije. Ti të pish me njëri. Pije po mos e zgjat. Preferon të pish apo jo? Do pi. Po po, do pi. Jepi. Po mirë zgjidh. Aki speci. E po un thash. Aki na Raki Spec. Salcoj Raki Spec Dex, lëngçeve, kafe. Ka Spec. Ti mor njëri se bën mirë, afrodizian. Ai emrin e të ftuarit. Raki Spec. Të ndez. Do t'i përgjirë që t'a pishë një. Kërgjana tha emin e dhondri, pisto emin e dasmori, shturit. Shëllir, salsoje, tabasto, lëng limoni, lëng të shia. Okej, ka përfunduar këtu sfida Ori dhe Isli. Pasë të shturit. Po mu s'lejot. Ka fituar më shumë piki pjesë kuadra blu. Sepse Ori është përgjigjur dyherë dhe Isli e ka refuzuar të dytën. Është momenti i Rinës dhe Gracianos. Kush do ja nisi pari? Graciano, nisi ati. Hajde, po e nisi. Shpet. Nëse do të duhet të largohet pa tjetër dikën nga On Records, do zidhje Ferën apo Kidën dhe pse? Ose pi? Mos pi. Lali. Pije. Ma lali. Jo, se mi keq për pik. Thuj për gjithë. Pije më vjetë, jam plojt. Pije më zemë pjesë, së të gjithë. Pije. Mos gjo këtë? Asi gjithë s'ka. Më fali, po s'mu i mindo ata dë edhe s'mu i mindo. Që që pije, se kurve, mos e pi, lale se... Jo, mos e pi, vetë në duaj. Mos e pi. Zonë qenë me shokve. Uje moj me shokve, singelatri shokve. Hatri shokve. Uje dy. Jo, zemë, jo, mos e shokve. Unë dhe kisha heqë atë të shokve. Shtefa! Jo, jo, thujem. Okej, pe thomë, e di se si mbet hatri, me thomë Ferros, pasi që Kida është pak ma... Thujem, në mëse vritru. Ka këgja karjera të, kështu që... Jo, jo, s'ka më arsvetim të shumë. Jo, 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 Më kujtu në jemë më përpër. Pa, se të shqipjive. Merë t'i pyetë Graciano. Oke. Oh my god. Me cilin nga partnerët, personazhe publike, që ke kërcyar, ke pasur një lidhje. Emrin ose pi. Kështu që pije? Dijo, po në qëfë se s'kam pas, si pije? Ja, ja, se ke pas e diun dhe atje. Pa e pyti, së shko? Që diti? Se ke pas të pije atje. Ska ardhë Graciano nga iqi, ska ardhë nga iqi pytja. I gjo, dijen që unat dhe... Pije atje. Këta që më vini njërës me zore, vla. E ke pas, e ke pas. E në usë kam pami personajë që nuk i doja, Graciano përgjigjo. E ke pas. Pije, pije atje, pi. Po, ajo s'kam qa bërë. Graciano, pi. Pije në shpirti, pije se pije. Vec, kush ishte unë pikant s'pido. E ti qatë pish, pije atë e longën e turshis. Turshis, oj mire. Pije se kemë e mirën, pije. Pije me lani se kërë të zhët. Êshtë djekëse. Jepi, Graciano. Graciano je i pirë. Graciano pëtëm një pikë more, a? Graciano je i pirë. Skam shtebej. Skam të shbej. Shtebej. Më zuri. Qarkullojmë fjallë. A, fillojmë e fjallë që qarkullojnë. Qarkullojmë fjallë se në këngën tënë dhe mami dhe këngën fake e tajnës kanë mesajet të cilat i adresohen njëra tjetërës. Më falë se pa më djekë fyrë. Po vjani erë shumë e keqë ashtu. Ska gjithë, largohë. Për një lojë disi me s'jush, në thujet vërtetën për këtë temë dhe mendimin tënë personal për tajnën. Shajem më në fundë publikirë se plasa. Mundë është më shane se dënë, se shë problem. Besoj që publiku i ka bo ashtu, të thashe theme këto sende, unë e kumë kënu për veti.
Edhe e keni vrejtë që një zdo kohë në këtë emën është ajo dashnia që përja japi femnat. Femnave, do më thonë, jam shumë feministe dhe nuk e shoj asë një femën. Graciano, nëse do bëhe një ofertë nga trupa e baletit të Top Channel, do të alie Albinakon? Të vërtetën, ose... Pi. Pi e një longë të rëshis prapë. Me shumë qefë, sepse trupa e baletit Top Channel është nga më të mirë, të përshishëm. Jo, fakti që përqej trupën e baletit, thash do të leja Albinakon edhe për shumë arsye tjera. Kështu që... Graciano dhe Rina ishin në ndaje ose pije. Dhe kështu e kemi përfunduar, shiko, kush luan si loj, sepse nuk kemi lojra më tej, por të shojmë pak pikët, sepse loja e fundit, nëse tuhet kështu, është bota, është me rota, që vendos gjithë shka. 151, Adi. Për skuadrën tënde dhe 122 për skuadrën tënde. Kemi rrota e ka fiti brava. Adi, jeni në avans. Flori fiton gjithmonë me rrotë. Kush do rrotulloj rrotën nga ana jote? Kush do të përfaqësoj? Po, Lena. Jemi dakord ta votojmë unanimisht. Graciano dhe? Për mua Rina. Rina. Hajde. Hajde të rrim pranë. Shqyroni, ju lutem të vota me vota. Shqyroni, ja, të lutem. Kjo shkon këtë zero. Graciano. Hajde. Herën e fundit unë, e të rosha fort, me heci. Inshallah, po e të rishë dhe unë fort. Nge latri të të rrejtë qipik. Atëheri, pari që rrëdullon është Graciano. Duna me ditë. Dhe pasaj është Rina. Flor, provoj e Flora. Fjesht dhe rrëtullosh. Mund të rrëtulloj dhe këni. Nga gjitha, pyta qëmë këtë zero. Graciano, fort, që dojnë dy rrëtullime. Ok, ok. Ta kapë të rrëtullime. Graciano, jepi. Jepi, Graciano, jepi. Dë. Rrëtulloj. Nga të ty me pëmën. Skajgjë, skajgjë, ja, mos e vritë më njërë. Bravo, Graciano, lutu. Ashtu, Graciano. Shikojë në sy, Graciano. Nga kërëjni pak suspansë dhe anti të lutem. Jepi, Graciano! Shka bërë! Mirë për 70 pikë skuadra plus! Bravo, bravo, bravo! Nuk desh! Besojt nuk desh! Nuk e parë gjë akoma! Bravore në qasë! Fort! Minus 100, 200, minus 300, minus, minus! Fitum ne, fitum ne. Fitum ne, fitum ne. Të pikë përrejnë. Qështë i pikë që këtë skuadra e kuqe, zyrë të arish, fitum e skuadra e kuqe. Bravo, sërë. Bravo. I thashtë që mësu me hukë. Bravo. Të pikë të arish. E janë këtu, e janë këtu. Auk nga që t'ilë përrejnë. E janë këtë janë. Qërë këmë të ojë? Me që fituar le të pinte. Le të pinte për një pëzuar në faj. Si ndjeni? E, Arina. Është era e dytë që unë kam një nga këto. Unë e kam set. Është era e dytë, ti po bën një set. Unë e kam një në shpi. Unë e kam set. Që duhet vidi njërë tjene që të bëjtë. Po që të bëni dy edhe mund të ta për një setin e plot. Ose, ose. Ploti qëfar kishe për të më thonë për në fund? Kja pun bëjtë. Nuk po të zhvishëm, se do marë piki, e fituam të në. Ja se qëfar më ka dhunuar ekipi tjetë, ja se si më dhunuar, ja. Ori? Dhe se avjeti se humbë. Ori? Shkoj dë, shtu të dhunaj. Ok, kemë pëllur, shtu, parimdejt shumë që ishit me shiko kushluan, më keni ndëruar, parimdejt shumë, shumë putje, da shumic. Parimdejt orkestra, pa diskutim, Fifi dhe të gjithë, natë në mirë, shemi të shtunën e arshme, shumë putje, na